jog toje javo ne kaliuar, si të mos pati përleshtë të më dha, mi disë që edhe me pasoja, me ka gosur, pësaj përket atyre që refuzojnë Green Pass. Pra, në Itali ka pasur një rezistencë shumë fort ndaj Green Passit. Dhe ka qenë një rezistencë sigurisht e stimuluar dhe politikisht atje nga qarqe opozitare. Dhe temi përplasja ka qenë shumë e fort. A mos vallë në marrën e këtyre masave shtrënguese, le të themi, ndikon politika në sensin që ekspertët cilët janë të verbër dhe thonë, ok, duhet marrë këtë masë shtrënguese, që është Green Pass, që është vaksina. Ndeshët në hezitimin e juve, pra të politikanëve që thonë, ok, po të marrë masa shtrënguese, mund në arritet incidenca negative politike. Pra, se ju thatë, po e marrin parasysh, po e mendojnë. Në kohë, unë thashtë gjitha opcionet janë të avullin. Unë mendoj që ka vetëm një opcion, nuk ka opcion tjetër. Unë këtoj kam një vit që e temë, kur vaksina nuk ishte dalë akoma. Që vetëm nëse vaksina këthejet deri diku e detyrueshme, për disa shërbime të caktuara, se sigurisht, ai që nuk do të marrë, nuk do të marrë. Po, ai që nuk do të marrë vaksina, si shpo e bënd Italia, studentët, që nuk do të marrë vaksinën, shtetit nuk u paguan më testet PCR. Ata duhet i paguajnë vetë që të shkojnë shkollë. Në kohë që për shumën po flasin për studentët, se besoj që fillimi vitit rishkollor e ka rritur dozën e infektimeve, apo jo, shikohet që spakën universitetet në rrethe, po edhe në Tiranë, nuk është ka një kontrol të jashtëzakonshëm edhe të testeve. Ndërko që po ju marrë një rast tjetër, që unë kam qenë me dy doktorët një orë, me Zotin Mipera dhe Zotin Argjë, duke parë ndeshjen, të trene ishim të vaksinuar ndeshjen me Polonin, nërko që 22.000 veta futën pa kontrol për vaksinën. Tani unë e kuptoj që ka temi emocionet caktuarat e njerës dhe tjere, po në rratë parë, shëndeti publik, nuk është pronë e 22.000 vetave, nuk është pronë e Federatës Futbolit, nuk mund tjetë objekt temi qedimi politik për shkak se ju thoni, a, njerëzit mund në mërziten. Njerëzit në ratë parë duhet i ruani edhe kur ata s'duan të ruajnë vetën, zojë ministre. Dhe unë mendoj që imponimi Green Passit, si që bënë Shtetet Bashkuara, si që bërë Britania e Madhe, si që bënë vëndet nordike, solli normalizimin e situatës, nuk e kuptoj pse hezitoni ka shumë të vendosë një mas tjetë. Unë besoj që ne kemi të reguar për gjatë gjithë këtyre muajt e pandemit. A shmë tepër që jëtë tonë i vetë që janë 1.300.000-1.400.000 veta që e kanë marrë një vaksin. 1.025.000, thash për eksaktësisht, sepse duat jem e sakt. Unë besoj që ne kemi të reguar që në të gjithë hapat apo vendimet që kemi marrë për gjatë gjithë periudhës pandemis, kemi qënë të kujdeshëm, jemi bazuar në vendimet e komitetit ekspertëve dhe të ekspertëve tanë më të mirë, dhe për të thënë vërtetën, nuk i kemi qëndruar, sepse kanë qënë vendimet më të mira që kemi marë. Kemi ruajtur për gjatë gjithë pandemis një situatë e cila nuk në ka quar në kolaps të sistemit shëndetësor, pikërisht në sajtë masave që janë marë, në sajtë të përgatitjes të sistemit, por edhe në sajtë mënyrës se si janë vendosur masat me intensitet mesatar, kemi vijuar dhe kemi vendosur masat të përshkallëzuara edhe përsa i përket vendosjes së Green Passit, kemi filluar me shkollat për mësuesit dhe tashmë më shumë se 90% e mësuesve janë të vaksinuar dhe kjo është sukses. Kemi vijuar me studentët, tek të cilët pa dyshim kemi më shumë punë për të bërë, dhe për të cilëve kemi vendosur në dispozicion pra çdo universiteti ekipe të vaksinatorve, të cilët mund të qëndrojnë, po, të cilët kanë qëndruar në dy javët e para dhe vijojnë tashmë me komunikimet me drejtoritë e universiteteve, që të mundet pra që studentët ta kenë aksesin e shpejtë në vaksinim, dhe gjithë sistemi shëndetësor është i përgatitur për këtë gjë, dhe padyshim çdo opsion është në tryezë kur bëhet fjalë për shëndetin e qytetarëve. Ajo çfarë ka bërë qeveria? Është që ka siguruar vaksina dhe mos e harojmë këtë gjë, sepse harojmë elementin më të rëndësishëm. Vaksinat janë këtu, ne nuk kemi. Ne nuk kemi. Desi ju që e replikoj me ju. Shtetë gjë janë dy gjëra ndryshme, që ti ke vaksinat dhe kjo ju bën edhe më përgjegjës që këto vaksina duhet të bërë në kohë. Eksakt, prandaj po them që ky proces është shumë sfidues tani. Është sfidues. Dhe tashi është një është sfidues, po qeveri të themi të përgjegjshme, një moment e marrin përgjegjësinë, thonë, shikoj,
Siç morët masat në vitin e kaluar, derë në maj, e mbyllët vëndin, dhe atëherë njerëzit u mërziten, po e panë që s'kishte rrugë tjetër, dhe tani njerëzit duhet ta kuptojnë që vaksinimi është një mënyrë individualisht të kthehen në normalitet. Prandaj, dhe ne kemi nisur me obligimin aty ku ka risk më të madh, dhe sigurisht opsionet janë gjitha në tryezë për të marrë vendimet e radhës. Por çfarë kemi bërë deri më sot është që nuk e kemi kushtëzuar shërbimin, sepse kemi punuar me ndërgjegjësimin dhe sensibilizimin e njerëzve. Po kjo s'po funksionon më aq sa duhet. Dhe der më der kemi shkuar, sepse dakor, si vendi i vogël që jemi. Nga shifrat. Po jo, po si nuk po funksionon. Nuk ka me të sasi vaksinat që janë në vend. Ne patjetër pra është shumë tepër të vaksinuar. Vaksinimi është një përpjekje e përditshme. Është komunikim ballë për ballë me qytetarët, sepse kush heziton të vaksinohet, padyshim ka nga ata që hezitojnë për arsye se duan ta shtyjnë për nesër, sepse nuk janë të obliguar dhe kjo mund të jetë një përqindje zotë ballë. Kurse po nëse i delin rrugë jashtë shtetit, ashtu sikurse janë gjithë të vjen radhë për të vaksinuar. Patjetër, ashtu sikurse ka dhe nga ata të cilët janë të helmuar nga këto gjoja ekspertët e nga këto historitë e çipave që mendojnë që do kontrollojnë dynjan dhe hezitojnë për cilët duhet një komunikim dhe po bëhet një komunikim derë më derë nga gjithë strukturat e shëndetësisë. Por, duke qënë se gjitha opsionet janë tryezë dhe janë duke u diskutuar, ne jemi të reguar të kujdesshëm sepse kemi punuar me ndërgjegjësimin dhe me fushatën e komunikimit duke arritur rezultate, sepse nuk është pak të kesh qëndrueshmëri. Qëndrueshmëria tregon që funksionon. E di kur do ishte drastike masa, kur do shihnim një pikjat, një ulje të gjithë shifrave të vaksinimit. Ndërkohë që ne përgjatë gjithë kësaj kohe patjetër që nuk kemi patur një rritje të madhe. Ne padyshim jam e qartë se zyrtare, po zyrtare këto që japim ne patjetër se edhe këto janë zyrtare dhe këto. Por fakti që ne jemi duke i ndjekur deri më der dhe do shohim deri ku do të qëndrojë ky saturim dhe patjetër që do të marrim masa sepse për ne qytetarët dhe shëndeti i tyre është i pari. Pjesa tjetër është shumë e nevojshme dhe për të qenë, për të pasur ekonominë e hapur, për të pasur shkollat që do të vazhdojnë të jenë të hapura dhe për gjitha këto kërkohet që qytetarët jenë të mbrojtur dhe rruga e vetme është vaksina. Gjithë problemi, zonja ministre, është që në një herë prevalon interesi politik mbi interesat e tjera. Se dikush mund të thotë, po nuk besoj që ne kemi treguar që na ka prevaluar interesi politik mbi. Jo, një sekond, nuk ka problem, sa kohë që jep rezultate pozitive mbi shtetin, s'ka problem. Unë e kam thënë që në dhjetor vitit kaluar që nëse kryeministri Rama sjell vaksinat fiton zgjedhjet, praktikisht ashtu ndodhi. Mund të shqetëson fakti që pasi fituat zgjedhjet, rande dozat e vaksinave dhe kjo besoj nuk duhet jo, ndodhi. Ose besoj, më saktë nuk ketë rënë lidhur vaksinimi nuk ishte lidhje me zgjedhjet. Çelojë vera ndoshta. Jo, se tash dhe ta lidhësh vaksinimin me zgjedhjet, me të vërtetë mua më duket se jo, s'ka rënë si fare. Thjesht po bëjmë politikë këtu. Jo, nuk ka rënë si fare. Vaksinimi nuk ka lidhje me zgjedhjet, por sa kohë që vaksinat dhe ranë infeksionet çu si dolën dhe u miratuan, u certifikuan në nëntor. Dhe ne kemi marrë vaksinat në janar. Zgjedhjet kanë qenë, nuk kanë pas lidhje me njëra tjetrën. Interesi patjetër i qytetarëve, i grupeve të riskuara, i atyre plus 60 vjeç ka qenë shumë i madh dhe tani përpjekja është shumë e madhe për të bindur të rinj, për të bindur ato grup mosha, të cilët nuk e ndjejnë veten njësoj të riskuar. Kjo është sfida e vaksinimit kudo në botë, nuk është vetëm këtu. Është kudo në botë dhe patjetër që fakti që Shqipëria ka patur një ulje të infektimeve përgjatë gjithë sezonit verës, që kemi qenë të hapur, ndërkohë që bota ishte e mbyllur, vaksinohej ndërkohë. Ishte e mbyllur dhe donte të hapej, kështu që dëshira për vaksinim ka qenë shumë më e madhe. Jo, dhe patjetër që kjo ka sjellë një relaks tek ne, po kjo nuk do të thotë që ne nuk po vaksinohemi dhe kjo nuk do të thotë që te ne nuk po vlerësohen të gjitha opsionet. Dhe gjitha opsionet do vlerësohen sepse për ne në piramidën e vlerave shëndeti është i pari. Okay. Dhe për sa kohë shëndeti i pari, nuk mundet dot që për hir të asgjëje jo politike, po asgjëje, të vendoset në dhe të çedojmë me ato që ne jemi jo, politika, dhe jemi shiko, të... Shiko, politika është ndjeshme ndaj humorit njerëzve. Patjetër, po kemi përgjegjësinë maksimale. Përgjegjësia maksimale një qeverie është të shpëtoj dhe të mbrojë shëndetin e qytetarëve. Si mbrohet sot në pandemi me vaksinë? A ka vaksina? Po, vaksina ka. A është sfidë vaksinimi? Patjetër është sfidë. A duhet që të marri masa për vaksinim derm me njësi të lëvizshme nëpër universitete? Po, po ndodh dhe do të ndodh dhe do vijoj. A duhet ne që të vlerësojmë masa të reja? Do t'i vlerësojmë patjetër në momentin e dur, sepse kjo është një situatë dinamike dhe do na sjell
dhe do na çoj drejt vendimarrjeve të cilat mund të jenë opsione dhe Green Passi dhe karta dhe ajo karta e shërimit, pra certifikata e shërimit apo testi apo ti, pra njerëz dhe patjetër do të lihen gjithë opsionet dhe për këto jemi ne këtu, po, ka, që të vlerësojmë dhe të marrim masa në momentin e dur. Dhe ne kemi treguar që i kemi marrë. Zemi, un kam